Shkosh mi kongi. Vetëm bëj shaka. Shkosh mi kongi. Vetëm rengje kurdis. Nga kri gjithë din që shakas ku Shqiprin unë jam andi. Që veç rengje bën. Për loni që shkëllqen zemra më shpërten. Rekordet Guinness duat jem. E vërteta është e hidhur, të disa njerëz nuk e përballojnë. Nuk do të jetë e vërteta ajo që do të të hidhëroj kur të kap Larkin. S'do ishte më lehtë të lexonim tabelat pa pasur shkurret përpara? Thjesht po bëj një eksperiment të vogël. Të dish ai kanë njerëzit syt me rrezë X? Jo, por kanë vënë re që njerëzit nuk janë vëzhgues të mirë. Hey! E pe? Një ditë do të shkruaj një artikull të madh. Ashtu të lumtë redaktore, këtu ka material për të shkruar sepse menca e shkollës nuk gatuan më fasule për drek, por tani na gatuan vetëm bizele. Oh. Po, e di që jam brillant, por duke u shtruar edhe ti mund të bësh kaq sa unë. Nuk do të bëhem kur një gazetare hetuese bëndenja duke shkruajtur artikuj për produktet e pastrimit që përdorin tualetin e shkollës. Ah, po, tualetet kanë filluar të mbajnë një aromë fantastike, sidomos pasi Liku Milicin kanë bërë një vizitë. Më vjen shumë i natë me veten time që nuk shkove në atë ekskursionin te gazeta e Gak Lilindor. Kisha shumë dëshirë të lija mbresa të mira kryeredaktorit. Ah, po, nuk ma merr mendja se do shkojmë përsëri atje dhe kjo... Falati Andit. Dhe pastaj të gjithë historitë dërgohen nga kompjuteri redaksis në shtypshkronjë aty ku gazetat shtypen. Më falni zotëri, a keni të më thyeni një peshqe? Do doja të merra një lëng nga makineria. A po, sigurisht, një minutë lutem. Ama, unë desha vetëm të thyra. Mbathit e tua mundi mbash vetë. Sa mirë që nuk kam shën atje. Duhet të bëj me zonja vetës dhe ta marr vetë në telefon redaktorin. Jam shumë i lumtur që ti do të punosh me një nga studentat tan për të shkruar këtë artikull. Epo, ky është një projekt për të cilin kam javë që e mendoj. Dhe për këtë punë mua më duhet një gazetar me cilësi të lindura. Erl, a ulemi këtu? Me gjithë qef. Kujdes nga topi! Çfarë? Jo gëllë... Hatë besot, ky ishte kostumi im i ri. Po pse nuk kanë vënë asnjë tabel këtu? Kush i lyen këto stole e nuk vë tabelën? Erl, më vjen shumë keq për këtë. Do të t'i sjell emrat e studentëve që nesër. Tani, nëse mund të largohem, m'falni. Ç'kemi zotri? Më mbani mend mua? Hej, a është ky ai burri që i vishte mbathje të roz? Të, ai nuk i vesh, jo. Ai do me thoni fut vetëm në xhep. Ato kanë qenë të kushe, nuk kanë qenë roz. Jo, veshur i mbante dhe kanë qenë roz, jo të kuqe. Kanë qenë roz. Andi Larkin, e si mund të harroj unë ty? Unë doja t'u thoja vetëm se më vjen vërtet keq për shakan e javës së kaluar. Ashtu? Ashtu? Redaktori nuk mbaka i natë me asë njeri më duket. A i aty është? E përse nuk ulemi që ty kërkoj falje edhe më shumë? Unë këtë gjë nuk e ha djalosh. Ç'kemi Andi? Ç'kemi Lori? Zoti Withers, kjo është Lori. Gëzojmë që unë jam zotëri. Unë jam redaktori e gazetës së shkollës së Gakli dhe jam një fanse e madhe e gazetarisë tuaj. Pa shiko, e po të lund, Lori. Unë po shpresoja të takoja dikë si ty. Unë kam një detyrë që një vajzë si ti do ta bënte shumë mirë. Mos është i lagur stoli? Pantalonat. Pse nuk vini tek zyra ime pas mësimit që të diskutojmë për detyrën? Tani, nëse mund të më falni, duhet të shkoj deri te pastrimi kimik. Si gazetar që është, nuk ishte dash tip vëzhguesi. Faleminderit, Andi. Ha? Hej, Lori, ja, kape! Sa mirë që erdhe ti, Andi. Unë po mërzitesha i erdhëzakonisht shumë këtu. Të lutem.
do doja që ti të shkruaje një artikull me titullin Andy Larkin, adoleshenti shakaxhi. Vërtet? Pse? Dëgjoj, ne po mundohemi të tërheqim një moshë të re lexuesish. Të rinjve ju pëlqen të lexojnë histori rreth rinjve të tjerë që bëjnë budall, domethënë gjëra unikale. Mirë, pra ju doni që unë t'i futem në brëndësi dhe të zbuloj ëndrat dhe frikat e ti, planet e ti, këto lloj gjërash? Po, po, them të tilla gjëra. Si i trajton ai kafshët? Dhe a kopjon në përprovime? Po kjo gjë s'ka të bëj shumë me shakat. Tani, për arsye shumë të qarta, duhet ta shohësh këtë si një detyrë ku je infiltruar. Shakaxhinjt janë shumë mendjemllënj. Dhe nëse Andi do ta dinte se çfarë po bën? Nuk e pse më tregon për mendje madhsinë Andit. Do t'ju sjell një hetim shumë të hollësishëm dhe nuk do t'ju zgjonej. Unë e di shumë mirë që nuk do të zgjonej. Ja ku po ta them deri. Un kam një parandim që Lori do të vinë në kinema me mua të shtunën. Më duket se i vetmi film që po jepet është Lakuriqet e Natës Gjakpirës pjesa 5. Mendoja se vajzat kishin qejf gjëra romantike. E ku ka më romantik se Lakuriqet? Kur janë Gjakpirës? Ha? Gjenitor. Bluza ime e preferuar. Duhet ti pushoni të gjithë. Me qira fjalët tek Lakuriqet. Hey Jenny, nuk e dija që vihet ishin kthyer kaq në mod. Është për të ardhur keq. Njerëzit asnjëherë nuk shohin se ku ulet. Po, si puna e Zotit Withers. Tani më duket se s'të ka dhe aq. Si redaktor gazete që është, ai duhet gjithmonë të bëj syt 4 dhe më shumë. Dhe doja bësh ti syt 4, apo jo? Është detyra ime. E parë. Ke ndonjë ide se si do t'ja bësh me Zotin Withers? Po mendojmë. Ndoshta Lori më jep ndonjë lajm të brendshëm se si sillen dhe mendojnë gazetarët e sotshëm. Dhe pse do e bënte këtë ajo, i ndritur i ti? Ti jep edhe vet. Buzët e Sara në kontakt me këtë faqe. Nëse kjo nuk do të thotë që është e dashuruar, atëherë nuk e di. Nuk do ta bëja po të isha si ti. Ajo është diçka e vjetër që kam vite që e ruaj si pjesë të vëzhgimit dhe kërkimit tim. Kisha shumë nevojë. Zoti Larkin. Mos i trego mamit në rregull djema. Andi! Tani, ku e lam? Apo, tek bukuroshja Lori. Ha, më duket se përdor një balsam special sepse i kishte buzët shumë të futa. Ç'kemi djema? Të vjen keq të ikim bashkë në shkollë Andi? Sigurisht që jo. E pe? Më duket se kam nevojë për syze të reja. E di Andi që kur nuk i kisha kushtuar rëndësi vëzhgimit, por tani e tutje do ta bëj. Wow, Andi. Nuk ma merte mendje që Jenny të kishte torturuar kur ishte i vogël. Oh, sa keq. Duhet ta pranoj që ishte mizore, por më bëri të jem burri që jam sot. Një shakaxhi pa ndërgjegje? Andi, si përfundoi çorapja jote e kuqe te koshi bluzave të mia të bardha? Nuk e di, Jenny. Unë si laj rrobat kurr. Ndoshta e ke futur ti gabimisht. Oh, kjo nuk ishte aksident, more shumë tara që vogël. Do t'ish më keq, po mos kish ngrënë qumësh me biskota. Wow. Po. Wow. A nuk kishe ti ai që terrorizonte Jenin kur ishte e vogël? Këto janë detajet të vogla të parëndësishme. Ose detajet e duhura, do të thuash. Çfarë tha Deni? O, asgjë. Deni po thoshte që ka shumë detyra për të bërë dhe se po nisej për në shtëpi. E plak? Jo. Nuk thash kështu. Të ka zënë ndonjë tik tek syri? Oh, shkoj ora 6? Duhet të iki diku, për do shihemi përsëri bashkë. Mirë? A nuk të duket se po sillet pak çuditshëm? Si? Aha, pa të shohim. Të dëgjon me shumë vëmendje, i shkruan të gjitha çfarë thua, kapet pas çdo fjale tënden. Ke të drejtë. E si nuk më shkoi mendja më parë? Aha. Ajo ka rënë dashuri me mua. Ka qenë e shkruar që të ndodhte. Ajo do të bëhet dashur e ime. A e di Lori që jeni të lidhur? E po këtë nuk e kemi diskutuar ende. Por rrim gjithë ditën bashkë ama. Dhe ajo ka rënë kokë këmbë në dashuri me mua. Po. Megjithëse nuk e kam zbuluar ende çfarë motivon kaq shumë, kam zbuluar fëmijërinë e tij të hershme. Vërtet? Ai terrorizonte macet e lagjes për gallat? Jo. Por ai kupton njerëzit shumë më mirë nga sa mund ta imagjinoni ju. Po nuk është këtu çështja apo jo? Por ju deshët këtë gjë apo jo? Të njihni të Andin e vërtet. Jo, ti ke të drejtë. Ti ke bërë gjithatë hetim?
E di që verës tjetër mund të na duhet një njeri ambicioz kështu si puna jote. Oh. Prandaj bëjmë më të mirën tënde te ky artikull dhe ne do të shohim që të gjejmë një vend të lirë. Po zotri. Edhe pse i vlerësoj shumë të gjitha shakat e menduara me detaje që bën ti, përsëri nuk arrit ta kuptoj arsyen pse i bën. Pasime të sigurta pa e parë njerëj. Pikët e mia do të shkojnë deri në qiell. Njerëz, e po ka shumë arsye se pse i bëj shakat. Një prej tyre është vlera argëtuese. Dhe me që ti e bukuroshja ime, kam përgatitur disa shaka ilustruese që ti të shohësh gjeniu në veprim. Ilustruese? Po, ja ku është e para. Vërej aftësinë e shakasime për të shmangur një fatkeqësi sociale. Oh jo! Oh jo! Oh jo! Oh jo! Andi, çfarë ishte ajo? Boje komanduar me një telekomand. Duket si e vërtet apo jo? Kur ai po bënte si shumë i zgjuar pak më parë, unë i vura pa e ndjer pajisjen tek xhepi i tij i pasëm. Por Andi, po pantallonat e ti? Por mendova se ti doje ta dije. Po, në teori, nuk doja që ti të tallëshe me ndonjërin. Oh. Atëherë nuk do ta vlerësosh as sa kanë tjetër, besoj. Ha? Buka ime me prosciutto dhe djath? Çfarë ndodhi? Sinqerisht, Andi, tani duhet ja blesh ti drekën. Me gjithë qef, por nuk mundem. Jam bosh. Au, nuk u bë asnjë dëm. Ishte thjesht krem i rrahur. Hm. Ashtu mund të mendosh ti. Më duket se lule sa Andi ti iku buzqeshja. Ja, është mërzitur pak tani, por do t'i kaloj shumë shpejt. Jo, miku im, unë vazhdoj ta kem atë në pëllëm të dorës. Çfarë dëshirë keni, madhërisëm? Një mal me pizza. Me djath apo me prosciutto? Të dyja. Ç'kemi, Martin? Po, ç'kemi, Andi? Urdhëro, dukesh pak i uritur. Nuk e pse e bën. Ja bleva unë drekën. Biftek me sallat? Faleminderit, Lori. A mund të ulem me ty? Ulu. Au. Po. Lori, vazhdojmë bisedën aty ku e lam. Kam një mal me shaka që mund t'i tregoj. Në fakt, Andi, kash më mjaftojnë. Faleminderit shumë. Hmm? Vajzat. Po, vajza. Hej, pra, ku të shkosh të shtunën në darkë? Po mendoja të shkonim në kinema. E, pse duhet të dalim ne të dy të shtunën në darkë? E po, sepse këto bëjnë zakonisht djem dhe vajzat e dashuruar. Çfarë? Se me ndonë se... Dëgjo, Andi, Zoti Willers pret që unë të bëjë shumë mirë këtë artikull, kështu që do t'jem e zonë për disa ditë. Të vjen kesh? Jo. Po, si të duash ti? Alo? Jam unë, Willers. Kemi ndonjë lajmë të ri, në një të palarë? Jo, të palara. Por kam gjetur se çfarë shtyn ato të bëj shaka. Sepse unë them që ai është një hajdut në shpirt dhe vandal, apo jo? Po, unë nuk do të shihja në atë mënyrë. Dëgjo se ai artikulli do të më duhet mua për sonde, në fakt. Sonde? Por ju më thatë... Po, por kështu funksionojnë gazetat. Nuk duhet të flesh kur. Ti nuk duhet të flesh kur, apo jo? Sepse ajo pun ka nevoj për diko që nuk... Nuk do të fle. Në orë 7 do të cilë artikullin. Mirë! Me që mbrëmje ime së shtunës u lirua pa pritmas, ti dhe unë tani kemi një takim me një redaktor të caktuar të një gazetet të caktuar. Mendova se këtë gjëra nuk do i bëni më me që ti tani rri gjithë ditën me Lorin. Hepo, a i Withersi, sikur po e zë pak sa si shumë koha saj. Prandaj, më duhet i gjenje dy punë të mira. Ndo një të redeni? Më duket se Withersi është futur përsëri mes teje dhe Lorit. Në fakt, ai futi një makinë të madhe mes jush dhe e parkoi atë. E si? Lexoj që e ka shkruajtur e dashura jote. Të thash që Lori po kurdiste diçka. Ajo thjesht po mundohi të nxirrte të palarat e ky artikulli ku shkruan Andi Larkin, adoleshenti më i papjekur, më i parritur dhe më dembel në Gaklin Lindor. Më pas ka përshkruar me përpikmëri. Nuk është këtu puna, Andi. Oh, Andi, më vjen shumë keq për këtë. E përse duhet vi keq ty, Lori? E shkrojtë vetë. Jo, s'është ashtu.
kisha një perëndjen që ai donte një material të tillë, kështu që i shkruajta të kundërtën. Po, me që e thua ti. Urdhëro. Lexoje pak. E çfarë është? Artikulli im i vërtet. Ha. Mos. Mezi jam duke e njohur veten time. Nuk mund ta besoj që Willers si e përdori kështu emrin tim. Çfarë ndodhi me integritetin gazetaresk? Nuk do kisha shpifur kurrë për ty apo dikë ashtu. Dëgjoj Lori. E kupton që ai sapo ka hapur një luftë. Do t'i tregoj redaktorit Withers se çfarë të gjen po të ngatrohesh me Andy Larkins. Do vish dhe ti? Jo, faleminderit. Unë do ta godas aty ku i dhe më shumë. Do të shkruaj një artikull për të dhe do ta botoj te gazeta e shkollës. E po pak e but. Por mund të jetë një ide e mirë. Ma jep një kopje kur të mbarosh? Patjetër. Ke të drejtë. Ajo te gazeta do ishte më e përshtatshme. Kjo më dha një ide të mrekullueshme për një shaka. Do të hyj në lojën e gazetave. Do vish? Vetëm në qofë se vëndo një nga ato kapelet e reporterve. Kapele që nuk përdoret më. Oh. E po mirë. Hi! Më duhen disa foto që t'ja bashkangjis artikullit tim që tregon për qytetarët të cilët nuk janë dhe qytetarë sa ç'duken. Dhe kjo është puna jote. Edi, tani e kuptova sepse Lori është futur punës së gazetarisë. Që nga dhe më qef nga se duket. Kjo lloj gazetarie më pëlqen shumë. Më duket se sistemuam të gjitha për të shtunën. Hej Lori, a e mbarove artikullin? Po. As vet nuk do ta shkruaj dot më mirë. A ke mundësi të më japësh një kopje në CD të artikullit që ke shkruar për mua? Pra, e shkrove? Do me thonë, a u tale me Willersin? Jo se unë e mirë atoj, por... Çdo shaka në kohën e saj e dashur. Çdo shaka në kohën e saj. Mirë, sa po të mbarosh me operacionin ABC, do të takohemi përsëri këtu. Dakord, do të takohemi këtu. Jam mirë. Oh, nxito, djalosh. Duhet i ishte dorëzuar shtypit që para 5 minutash. Hej, ti, duhet të hapësh dyert lart sepse janë të gjitha të mbyllura. Ja, merri çelësat e mi, s'un s'kan kohë. Oh, jo, nuk është kështu. Un pastroj. Un nuk rri të hap dyert. A pastrues të paaft fare. Ta kryej këtë punë dhe ta mbaroj. Ja. Iku edhe një lajm tjetër i mërzitshëm. Pra, më në fund misioni u krye. Tani ikim që këtej, shpejt. Po, unë ja hodha redaktorit, ja hodha dhe gazetës dhe fitova dhe vajzën. A nuk jam unë gjeniu i vërtet? Unë, Andi Anja Hiq. Askush si bën shakat e tua. Tani po e kuptoj sa i ndritur që je. Sa do të doja të shikoja fytyrën e redaktorit Withers nesër në mëngjes. Do doja të shihja fytyrën e ti që tani. Ora, kush i fiku dritat? Hë? Çfarë? Larkin! Shiko. Më falë, mos kërkon të gjithë në gjithë tjetër këtu, more. Bëllë ti! Gjithashtu do më pëlqente të shikoj edhe fytyrën e Jenin më pas. Ha? Ku janë gjithë të brëndshmet e mia? Andi!
duhet ta pranoj që e ke përmirësuar shumë. Shaka Xhiu, adoleshent më premtues në të gjithë gaklin lindor. E po, kjo puna e gazetarisë po më vjen shumë natyrshëm. E po, nuk ishte teknikisht gazetari kjo që bëre, por faleminderit që nuk e vure emrin tim te ky artikulli. Integritet gazetaresk, të kujtohet? Më duket se unë jam fansja jote vetme. Larkin? Ku e ke gjetur atë foto time? Të shohemi pastaj. A, të mërëtit! E ti ju se shto pojtë ju të ashti? Në një qytet plot me njerëz që nuk vëzhgojnë as pak, ti mendon se janë dy ndryshime tek një gazetë që nuk e lexon askush nuk do të vinë në re. Tani si t'ja bëj unë për të ikur pa më parë njëri.